në raspar një mua jo, në raspar të shikoj jetën e vetë. Po. Ketë ato fëmijë, nuk më intereson fare. As nana, as motra, as vllai. Pse do thoni? Ndjes që po maj këtë qëndrim tani. Sepse tani unë jam i rritur, nuk kam nevojë, nesër marr nusen, pse ku shikon jetën e vetë. E qartë. Nuk më intereson fare as ajo, fare as shikoj jetën e vetë. Kur unë kisha shumë nevojë s'mu gjend. Tani unë nuk kam asnjë lloj lidhje me atë. Ja kaloj mirë me bashortin që kanë krah bashkë me fëmijët. Me mua jo nuk ka lidhje, janë ndërprer lidhje dhe unë besoj kur e flas unë çoj deri në fund. Pra ajo erdhi në familje të takoi, erdhi në familje, mbajtët lidhje telefonike, më pas nuk interesua më për ty. Fare, fare, fillon motra duke marrë telefon të keqën tu bafsha, edhe ata kujtoshin se kishin një vlla biznesmen. Kur ata morën vesh që vllai kishte lekë në xhep, fillon u zbrapsë mbrapa. Më vjen keq që pas ka ndodhur kështu. Po. Pra që nuk më intereson. Bëra disa kërkime masanej të dajve të mi. Po. Asnjë pranim. As ata. Iku dhe pjesa e dytë. Të refuzua. Po për babain biologjik të tregoi nëna? Tani unë babi nuk e di se ku shashi është. Jo, nëna të tregoi nëna biologjike. Nëna më tha vetëm kaq. Nëna vetëm kaq më tha ka vdekur dhe e quajnë Kastriot. Kastriot. Por unë mendoj që nuk ka vdekur. Është gjallë. Kjo është mbulesë e saj që të mos ndodhi diçka në familjen e saj. Më vjen keq, më vjen keq, por gjithsesi ja ku e keni nënën. Nuk jam pa. Ajo që ju rriti, vërtet nuk u lindi zonja Lirie, por u rriti, u edukoi dhe ju ka dhuruar shumë dashuri. Shumë. Dhe mua më vjen keq që jetoni pikërisht në këtë banesë, një banesë e rënumë, një banesë e prishur. Totalisht shkatëruar. Është shkatëruar. Në gjendje jashtëzakonisht keqe. Shiu, çfarë bëj për jashtë erë dhe gjithëzën se jemi për jashtë. Zonja Lirie dhe Andrea, ju nuk e keni denoncuar historinë tuaj në emisionin pa gjurmë. Ka qenë një person tjetër. Ishte pikërisht një shqiptare nga Kosova, e cila jeton në Vjenë të Austrisë, a e quhet Andiana Durgutli. E kam drejt për së drejti në këtë lidhje dhe e përshëndes. Andiana, përshëndetje nga Tirana. Gëzohem. Përshëndetje, përshëndetje. Besoj që je duke na ndjekur. Po pa tjetër. Jam në studio me Andrean dhe me nënën e tij Birsuse. Në fakt ju e keni denoncuar këtë rast tek emisioni pa gjurmë. Ju po bëni gjithçka aty me migrantë të tjerë shqiptar për ta ndihmuar dhe për t'i rindërtuar shtëpinë Andreas. Po patjetër, patjetër. Pikë parë ju përshëndes të gjithë aty që janë prezente. Faleminderit. Dhe ju falenderoj të gjithëve juve, dhe posaçërisht juve si emision, ju përgëzoj. Faleminderit shumë sepse të falenderoj. Që mu përgjigjit në këtë rast. Kam kërkuar ndihmë edhe në dokun tjetër, por jeni të vetmi që jeni përgjigjur sa i përket Andreas. Une kam vendosur që të ndihmoj me aq sa kam mundësi. Por ju e dini sa kena mundësi edhe ne që jetojmë në shtetet e jashtme, sepse i kemi edhe familjarët tonë që jetojnë në Kosovë, që duhet të ndihmojmë dhe ata pa tjetër. E vërtet. Kështu që nuk kemi mundësi aq sa dojmë të ndihmojmë. Faleminderit shumë, aq sa kam mundësi. Për ata kam vendosur këtu me një shokun tim, Romarion, që nuk donte që ti bëj publik emri, por unë e përshëndes, se i falenderoj. Edhe unë e përshëndes për Romarion, po? Faleminderit. Faleminderit. Gjithashtu është edhe një shok i jonin nga Kosova, Florime, edhe ai merr pjesë këtu që po mundohet çdo gjë të bëj. Po shpresojmë të se të gjithë së bashku të zgjasim dorën Andreas dhe ta gëzojmë këtë jetim të jetoj si gjithë të tjerët. Jo kështu i braktisur nga të gjithë. Shumë faleminderit. E, në fakt është me fëmijë, sepse para se të vinim transmetim folëm gjatë me zonjën, e cila ka dhe një djalë shumë të bukur, dhe e mori. Dhe sa të bukur që ka. A kesh me jetë. A kesh me jetë. Faleminderit. Dhe sa sy të bukur që ka. Mashallah, mashallah. Sepse kur folëm para se të vinim transmetim, ishte me gjithë bebin e saj, i cili na përshëndeste dhe ne. Do na përshëndesi bebi? Në shpirtë, nana. Përshëndetje, shëndetje. Në shpirtë, nana. E dashur Andiana, ne e prezantuam sot historinë e Andreas, është bashku me nënën, një histori vërtet të trishtë dhe të dhimbshme dhe të gjithëve na vjen keq në ato kushte në të cilat jeton Andrea së bashku me nënën Lirie, ajo shtëpi totalisht e rënuar, ndërkohë emisioni pa gjurmë ndiqet kudo dhe shumë shqiptar mund të ofrojnë ndihmë që mund të lidhen me ju, pasi këto para do t'i menaxhoni ju, ne do ndjekim me kamerën ton momentin kur shtëpia të fillojë dhe të rindërtohet, të rregullohet dhe ata të jetojnë në kushte vërtet normale.
Shpresojmë që do t'ja dalim të gjithë së bashku, që të rindërtojmë një shtëpi për Andrean dhe t'i gëzojmë këta të dy, sepse meritojnë një jetë më të mirë. E di që ka dhe të tjerë që ka nevoj për ndim, por për fat të keqë, si kurse qysho shteti Kosovës ose shteti Shqipërisë, që nuk kemi mundësi ne si popull të ndihmojmë të gjithë. Duhet pak edhe ata që janë në krye të vendit të bëjnë do një gjë për shtetin, për popullin, se me të vërtet është arë një jetë shumë e zarshme. Plus edhe ky virus na ka shkatruar të gjithëve. E vërtet, pandemia e me zarë. Unë të falenderoj, sigurisht nga zemra, që falenderit shumë. Doni të ndihmoni Andrean me nënën e tij. Ju jeni emigrante prej vitesh, jetoni në Vjenë të Austrisë, jeni shqiptare nga Kosova, por jo vetëm ndihmoni shqiptarët në Kosovë, por ktheni kokën edhe nga Shqipëria, nga shqiptarët e Shqipërisë, ku konkretisht jeni lidhur me rastin e Andreas dhe do bëni gjithçka ju tashmë edhe ne së bashku për t'i rindërtuar shtëpinë dhe për ta ndihmuar. Patjetër, shpresoj që të bëjmë fire të gjithë shqiptarët. Kushtet të ndihmojmë këta të ndërtojnë një shtëpi. Do më bëj çefi pa mas, ne sikurse t'ja dalim të gjithë të bashku. Të ndërtoj një shtëpi për këta dy. Të falenderoj nga zemra e dashur që të pata në këtë lidhje. Keni diçka për t'i thënë? Ju keni kontakte të vazhdueshme? Faleminderit, shumë faleminderit për çdo gjë që ke bërë ndaj nesh. Faleminderit. Hiç s'ka përse, do jam njeriu më i lumtur në botë sikurse të ndërtojmë një shtëpi për juve një të ardhmë me të mirë. E uroj, dhe lutemi të gjithë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Inshallah nuk ngjesh gënjehem nga ju. Shumë faleminderit. E uroj dhe lutemi të gjithë që t'i arrim. Të falenderoj dhe ma përqafo vajzën. Të falenderoj e dashur për këtë lidhje. Dhe po shkojmë drejt fundit. Zonja Lirie, po shkojmë drejt fundit dhe dua ta mbyll me mesazhin tuaj. Me mesazhin tuaj. Nuk e di ku t'i drejtojnë, ne prezentuam historinë dhe uroj t'u realizohet dëshira. Edhe djali drejtojnë, po edhe më falë edhe unë. Po, zonja Lirie. I drejtojnë të gjithve, shqiptarve, ku do që jenë. Biznesmene, ku shdo që ka mundësi të ndimoj, do të lutëm shumë, vetëm për të gjenja që ka. Mosë, mosë, mosë. Dhe kuptoj, të ndimojnë vendorën në zemër. Vendorën në zemër. Vini ka shpisnike. Me falë, të lejë djallë mi shpita regut. Të parto dhe kështë gjithë tjerët. Një lutëmi shumë. Pa patë mund së në ndimane. Se jetë e ne i kushtë shumë të vështira. Më vjetë e më zorë. Edhe më vjetë kam turë, më vjetë zorë të që kam dalë këtu. Prafë të në dhe tjetën, nuk ka pëse të më vjetë zorë, se nuk jam në i... Familje, do ku do, kam që familje ngritë, familje mje nga të gjithë drejtimet. Dhe ju besoj për të tjerë. Si buri, si betu. Ne për e të parë u takuan fizikisht dhe jeni një zonjë shumë fisnike, me një zemë shumë të madhe, keni rritur Andrean e keni vëmuar. Edhe kam një djallë të mrekullueshëm,